Infrastruktura sportive në Shqipëri është degraduar aq shumë sa që një pjesë e madhe e rinisë shqiptare nuk angazhohen me sport. Kjo për faktin se shumë nga fushat sportive janë lënë në mëshirë të fatit, siç është edhe kjo fushë sportive, e njohur ndryshe si fusha e zezë, një fushë sportive që tashmë e kanë zënë ferrat. Kjo fushë sportive në qytet student është dëmtuar pothuajse 100% duke u shkatëruar krejtësisht. Edhe pse premtimet e kryebashkiakut kanë qenë të mëdha, sidomos për terrenet sportive, realiteti tregon krejt të kundërtën. Fushat sportive edhe aty ku ka janë të dëmtuara, ndërsa askush nuk ka marrë asnjë mas për mirëmbajtje, dhe pamjet nga zona e Brylit flasin vetë. Ndërkohë në zonën e stadiumit Dinamo, dy fushat e basketbolit janë të mbyllura, edhe pse Veliaj propagandon se janë të hapura në çdo moment për të rinjt. Sipas burimeve të Ora News, nuk mungojnë as rastet kur personat mbi 17 vjeç duhet të paguajnë 50 lekë për një orë nëse duan që të luajnë në këto fusha sportive publike.